Zonja dhe zotrinj, mirëmbrëma. Jemi drejt për drejt me edicionin qendror të lajmeve në Channel One. Do të jemi në këto minuta me zhvillimet kryesore të ditës së sotme. Ministri i Mjedisit Lefter Koka ngre shqetësimin për ndotjen e bregdetit shqiptar nga anijet e huaja. Në një intervistë për Channel One, Koka shprehet se kroçerët shkarkojnë ujërat e zeza përgjatë vijës bregdetare Vlor Sarand për t'u shmangur kështu taksave në vendet e tjera. Ministri i Mjedisit paralajmëron gjithashtu masa ndaj anijeve të huaja pavarësisht mungesës së kapaciteteve për të identifikuar rastet në fjalë. Koka u pyet nga Channel One lidhur edhe me zonat më të ndotura në vend. Në një intervistë ekskluzive për televizionin Channel One, ministri i Mjedisit Lefter Koka foli për disa nga çështjet më të prekshme, jo vetëm gashtia e ambientit, por edhe me ndikim të drejtë për drejtë në jetën e qytetarëve. Zonat e rrezikshme me mbetjes edhe ndotja hapësirës detare nga anije të ndryshme ishin çështjet për të cilat ministri Koka ju përgjigj pyetjeve tona. Landfillet dhe inceneratorët e mbetjeve janë ndër projektet kryesore të qeverisë dhe ndër projektet kryesore të Ministrisë së Mjedisit. Përfundoi landfillin në Bajkaj, kanë nisur dhe përfundojnë punimet e dy landfilleve, do thojë të një inceneratori në qytetin e Elbasanit, dhe procedurat po vazhdojnë në rasti i parë, pra ku ne po merremi konkretisht me mbetjet. Megjithatë, ministri i Mjedisit Lefter Koka tha se projekte të tilla, edhe pse janë në fokus të ministrisë që ai drejton, janë tepër të kushtueshme. Dhe kemi evidentuar me keqardhje ndoshta dhe fushë depozitime mbetjes, ku me kalimin e viteve vetë transformohen në një hotspot. Megjithatë, të ndalemi në ato hotspotet të cilat janë klasifikuar si të rrezikshme. Ajo që ne kemi bërë në një mënyrë do ta quaja vullnetare, së bashku me Ministrinë e Mbrojtjes, kemi kërkuar ato mbetje të cilat klasifikohen pra të rrezikshme të largohen nga zonat urbane, të jenë të izoluara dhe kontrolluara nga specialistë fushës. Të kuptohemi, sepse dhe transporti i tyre për të transferuar nga një zonë urbane në një zonë të kontrolluar nga forcat tona të armatosura kërkon specialistë, kërkon element tjerë sigurie. Tema tjetër që u fokusua biseda me ministrin Koka ishte ndotja e bregdetit të jugut nga anijet e huaja që kalojnë nëpër ujërat territoriale shqiptare. Duke konsideruar Shqipërinë një zonë e cila nuk është në gjendje të monitorojë shkarkimet e ujërave zeza apo qofshin dhe të mbetjeve të vajit të ujërave të ndotur, për të shmangur dhe taksave cilat duhet i paguajnë në shtetet ndryshme të Evropës ku ata qëndrojnë, shpesh papërgjegjësia e tyre dhe sigurisht interesi i ka bërë të shkarkojnë këto ujëra në pikërisht në këtë aks detar që përket nga Vlora në Sarand. Sigurisht është një dëm shumë i madh i cili bëhet turizmit të vendas, bregdetit shqiptar, dhe nga informacionet e marra nga të interesuarit në zonë, ky fenomen filloi të ndodhë dhe në këtë sezon veror, ndaj Ministria Mjedisit në bashkëpunim me policinë kufitare, në pamundësi të pasjes pajisjeve për t'i monitoruar online dhe fotografuar në mënyrë satelitore këto anije dhe për t'i tashmë më pas për t'i ndëshkuar, kemi kërkuar këtë bashkëpunim dhe po patrullojmë në mënyrë përbashkët për ta minimizuar këtë ndotje e cila mund të ndodhë kryesisht nga korçera pra nga anije të kapacitetit shumë të madh. Ministri Koka gjithashtu shprehu gatishmërinë e ministrisë që ai drejton që përveç çështjes së pastrimit të ndotjes së detit, prioriteti i këtij dikasteri është dështimi sipërfaqes me pyje, të cilat vitet e fundit po degradojnë gjithnjë më shumë. Kryetari i Kuvendit Ilir Meta ka folur në një intervist për gazetën Albania Daily News për situatën ekonomike në vend. Ai veçon se qeveria është duke punuar ngushtë me institucionet ndërkombëtare për të stabilizuar situatën, por kjo thekson ai nuk është e lehtë dhe kërkon kohë. Taksat e vendosura nuk po nxisin mjaftueshëm zhvillimin ekonomik të vendit, ka theksuar ndër të tjera kryeparlamentari. Në një intervist për Albanian Daily News, kryeparlamentari Ilir Meta pranon se politikat fiskale që po ndjek qeveria nuk janë të duhurat për të pasur një sistem efikas. Si pas kryeparlamentarit, qeveria është duke punuar ngushtë me institucionet ndërkombëtare për të stabilizuar situatën, por kjo nuk është e lehtë dhe kërkon kohë. Edhe pse Shqipëria nuk është një antar e Bashkimit Evropian dhe Eurozonës, është ndikuar dhe prekur nga problemet e Bashkimit Evropian. Fondi Monetar Ndërkombëtar dhe Banka Botërore po bëjnë një punë të mirë, kemi nevojë për një sistem fiskal dhe politika më të zgjuara dhe efikase. Sa i takon borxhit të brendshëm, Meta thotë se qeveria ka bërë përpjekje të mëdha për të shlyer borxhin e brendshëm dhe për të paguar shumë të mëdha parash për kompanitë që nuk janë paguar për punën e bërë
dhe kjo sipas tij ka vënë në presion financat e vendit. Besoj se kjo është një nga fushat ku qeveria duhet të negocjojë me njëritë më të gjerë me institucionet ndërkombëtare dhe donatorët. Meta është kritike edhe për taksat, që sipas tij nuk po nxisin mjaftueshëm zhvillimin ekonomik dhe krijimin e vendeve të punës. Pas debateve për aktin normativ më të fundit qeverisë mbi rishikimin e buxhetit, Ministria e Financave sqaron përmes një njoftimi për mediat pikat kryesore që ndryshon ky akt. Ministria shpjegon se objektivi kryesor i aktit normativ është mbushja e boshllëkut në buxhetin e shtetit pas mungesës të ardhurave. Gjithashtu sipas Ministrisë së Financave, edhe akomodimi ndryshimeve në buxhetin vendor si rezultat i fillimit të efekteve të reformës së re administrativo-territoriale përbën një tjetër objektiv. Të ardhurat e buxhetit të shtetit janë vlerësuar të jenë rreth 16.3 miliard lek më pak se parashikimi i fillimit të vitit. E rëndësishme, thot Dikasteri i Financave, është të theksojmë se ndryshimi i aktit normativ nuk ka ndryshuar totalin e deficitit të vitit 2015, duke ruajtur të njëjti nivel të miratuar në fillim të vitit në marrëveshje edhe me Fondin Monetar Ndërkombëtar. Ambasadori i Republikës Shqipërisë në Maqedoni, Fatos Reka, vizitoi zonat e goditura nga përmbytjet që shkaktuan pasoja të rënda me jetë njerëzish dhe dëmesh materiale në komunën e Tetovës në Maqedoni. Ambasadori Reka zhvilloi një takim edhe me kryetaren e komunës, Teuta Arifi, ndërkohë Maqedonia është sot në ditë zie kombëtare për viktimat e përmbytjeve. Sot, Maqedonia është në ditë zie në nder të katër viktimave të shkaktuara nga përmbytjet që kapluan Tetovën ditën e 3 gushtit. Zonat e përmbytura u vizituan nga ambasadori i Shqipërisë në Maqedoni, Fatos Reka, i cili nga takimet me krerët lokal shprehur ngushëllimet për familjarët e viktimave, duke theksuar edhe mbështetjen e qeverisë shqiptare në ndihmën për këto familje për kapërcimin e kësaj situate. Qeveria shqiptare shprehu gatishmërinë dhe donte të informohesh për situatën posaçërisht në Tetovë dhe rrethinat e saj. Dhe për këtë arsye unë sot pata takim me zonën Teuta Arifi, kryetarin e komunës, e cila pavarësisht mundësive dhe gatishmërisë së saj për të ndihmuar në eliminimin e pasojave të kësaj fatkeqësie të natyrës, ka gjithashtu edhe përkrahjen dhe mbështetjen e qeverisë shqiptare dhe posaçërisht kryeministrit Edi Rama për gjitha gjërat për eliminimin sa më shpejt pasojave të kësaj fatkeqësie natyrore. Nga ana e saj, edhe kryetarja e komunës së Tetovës, Teuta Arifi, shprehu mirënjohjen ndaj mbështetjes së qeverisë shqiptare duke theksuar se përkrahje pa kursyer e kryeministrit Edi Rama i ka dhënë asaj kurajo në këto ditë të vështira për të përballuar këtë situatë për banorët e kësaj zone. Prej 3 ditësh, komuna e Tetovës në Maqedoni vuan pasojat e përmbytjeve të ndodhura nga vërshimi i lumit Shkumbin, i cili mori jetën 4 personave duke lënduar edhe shumë të tjerë. Nga bilanci përmbytjeve janë rënuar plotësisht 20 shtëpi, ndërsa janë dëmtuar 113 të tjera. Uji që përmbyti Tetovën është tërhequr duke nxjerrë në pa dëme të mëdha materiale. Kryetari i Bashkisë Tiranës Erjon Veliaj në mbledhjen e Këshillit Bashkiak shprehu solidaritetin për Tetovën, e cila është goditur nga përmbytjet masive. Veliaj u shpreh se Tirana është e gatshme që të ofrojë një ndihmë financiare. Ndërkohë, duke u kthyer tek çështjet në kryeqytet, Veliaj lançoi sërish aksionin masiv për pastrimin e Tiranës më datë 4 shtator. Solidarizim maksimal në këto ditë të vështira për Tetovën dhe qytetarët e prekur nga përmbytjet. Ky ka qenë apeli i kryetarit të Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj në nisjen e mbledhjes me Këshillin Bashkiak. Dua që të shpreh edhe në emrin tuaj solidaritetin, madje do t'i bëjmë një propozim Këshillit Bashkiak që brenda mundësive modeste që ka Bashkia e Tiranës edhe ne t'japim një kontribut në emër të 24 njësive vendore të Tiranës. Veliaj lançoi dhe aksionin e pastrimit më 4 shtator për ta bërë sipas tij Tiranën kryeqytetin më të pastër në Ballkan. 4 shtator të ftojmë të gjithë qytetarët, secili për ju do të drejtojë shtabin e pastrimit në njësinë tuaj. Do t'i ndani me bloqe, do t'i ndani me rrugë, e gjithë administrata do drejtoj një ekip, një kompani, një paldoreza dhe nga nqese se cilit ndorë, kompani do jenë aty, ushtria do bashkohet, kur vjen puna për të hequr inerte ose pjesë më të vështira, kushdo që ka marrë kontrat nga Bashkia Tiranës, për një rrugë, për një shkollë, për një qerdhe, për çfarë do lloj kontrate, do i ketë gjitha mjetet aty. Qytetari i parë i Tiranës kërkoi gjithashtu nga 24 administratorët e bashkisë që brenda një jave të bëjnë një inventar të detajuar për rrugët, sheshet dhe trotuaret e bllokuara. Të
Dua gjithashtu që të ftoni të gjithë njësi tuaj, të gjithë qytetarët, dhe në datën 4 shtator, ne do të kemi një aksion për pastrimin e Tiranës, ku do ftojmë gjithë qytetarët të bëhen pjesë. Kemi një muaj kohë për të përgatitur, një muaj kohë për të treguar që ne të parët, kontraktorët, janë kryet punëve, dhe në 4 shtator të ftojmë të gjithë qytetarët, se cili për jush do të drejtoj shtabin e pastrimit në njësin tuaj. Brenda javës do të na duhet kemi një inventar, inventari i rrugëve, trotuareve, sheshëve të bllokuara dhe zëna, do të jetë programi ynë i punës për policinë bashkiake, policinë e shtetit, edhe INUV-in për të siguruar që qytetin ja kthejmë mbrapsht qytetarëve dhe jo të fortëve që mund ta zënë me pengesa të kësaj natyre. Hipni vetë në autobus për të parë si bëhet shërbimi, sepse vetëm kështu mund ta rregullojmë, duke e prekur vetëm me dorë. Shkoni vetë në pikat e grumbullimit mbeturinave, se vetëm duke e parë vetë mund ju kërkojmë llogari kompanive. Në fund, me parimin Besoj Kontrollo, Veliaj u përsolli mesazhin të 24 administratorëve të kryeqytetit. Shumë shpejt Tirana do të ketë si një park të ri. Kryetari i Bashkisë Erjon Veliaj shpalli vendimin për zhvillimin e parkut të dytë të Tiranës në Vaçar. Veliaj njoftoi nisjen e punës për krijimin e parkut në këtë zonë të re, e cila i është bashkuar Tiranës me reformën territoriale. Ky park do të jetë 94 hektar dhe do të jetë i dyti pas atij të liçenit artificial. Në këtë takim kryebashkiaku ka shprehur ambicien edhe për tre parqe të tjera, atë të Kasharit, parkun e Farkës dhe të Dajtit. Në fund mandatit, tha Veliaj, do të lëm Tiranës 5 parqe. Më herët kryetari i Bashkisë së Tiranës prezantoi administratorin e njësisë administrative të Vaçarit, Gent Myrtaj. Deputeti Demokrati Kuksit, Alban Zeneli, ka reaguar pas vdekjes minatorit në një galeri të Hasit një ditë më parë. Ai tha se pas 2 vite qeverisje të Edi Ramës, kemi sot numrin më të madh të minatorve që kanë humbur jetën, apo janë plagosur në kushtet e vështira të punës nën tokës në 2 dekada të marra së bashku. Kjo ngjarje e rëndë ndodhi vetëm një javë pas humbjes së jetës se një tjetër minatori në Vulqiz. Partia Demokratike denoncon lënjën e minatorve në mëshirë të fatit, pa minimumin e kushteve të sigurisë. Pas 2 vitesh qeverisje të Edi Ramës, kemi sot numrin më të madh të minatorve që kanë humbur jetën apo janë plagosur në kushte të vështira të punës së nën tokës në 2 dekada të marra së bashku. 24 minatorë kanë humbur tragjikisht jetën, dhe ashtu si herën e kaluar, Kryeministri i Vendit nuk ka gjetur sërish kohën të shprehë as ngushëllime për familjen e viktimës më të fundit në Has. Inspektorët e Autoritetit Kombëtar të Ushqimit kanë nisur aksionin në të gjithë vijën e Bregut Liqenor të Pogradecit, duke ushtruar kështu kontrole nëpër bare dhe restorante për kushtet e gatimit dhe të ruajtjes së ushqimit. Të gjitha lokalet dhe bare që ushtrojnë aktivitetin e tyre në vijën liqenore të Pogradecit, do t'i nështrojnë kontrolleve të imtësishme nga inspektorët e Autoritetit Kombëtar të Ushqimit. Në kontrollet e para, inspektorët thonë se nuk janë konstatuar probleme. Nuk kemi pasur probleme dhe nuk kemi konstatuar mangësi, pasi kemi një ndërgjegjësim dhe një rritje të përgjegjshmërisë të këtyre subjekteve. Në kontrollet e shpeshta dhe të programuara që Drejtoria Rajonale e Kosovës vazhdon të ushtrojë përgjatë gjithë vitit kalendarik, janë dhënë udhëzimet të domos gjatë sezonit turistik. Inspektorët e akuzës janë dalur me aksionin e tyre dhe në disa pika të tregtimit të mishit në qytetin e Pogradecit, në të cilat ka pasur dhe masa administrative për kushtet e papërshtatshme higjieno-sanitare. Ndërkohë që aksioni është zhvilluar edhe në Dardh, Voskopoj apo zona të tjera turistike në juglindje të vendit. Prodhimet shqiptare e vjojnë të mos kenë një treg dhe shpeshherë përfundojnë edhe në koshat e mbeturinave. Tregtar ambulant që vinë nga fshatrat e Gjirokastrës pohojnë se shesin aq pak sa nuk paguajnë dot as shpenzimet e transportit. Prodhimet bio dhe made in Albania vjojnë të mos kenë një treg shitje duke shkaktuar jo pak irritim edhe tek fermerët. Në qytetin e Gjirokastrës, fermerët shprehen se mungesa e një tregu dhe fuqia blerësa ullët i kanë detyruar ata që të hedhin shpeshherë prodhimet në koshën e mbeturinave. Tregtarët ankojnë së tepër mirëpasi me ato pak produkte që shesin, nuk ja dalin dot as të paguajnë shpenzimet e transportit, duke qenë se vinë nga fshati për të shitur këto prodhime. U bën prodhimet sidomos frutat, se me këto frutat kam shumë, dhe kam vi këtu t'i tregtoj. Me çmimet arsyeshme. I kam bio të tëra, një faktikisht i kanë pas përkatura dhe
vim këtu. Rrim, po, kushtet e ndenjes janë qik të varfra. Ne s'kemi ku rrim, ne dalim gjaden a shtin mali në jetën shesh. Sosë prodhojim atje dhe vim këtu në ashtin e në pështin dhe këta. Ku të vemi neve? Vim që në plesati, që këtu janë gratë e plesati, se s'vjen njeri tjetër, fshati më fukara, gjade s'kemi, gjithë s'kemi, edhe vim këtu. Përveç mungesës e gjiros, edhe kushtet në tregun agro ushqimor të pakicës janë jashtë çdo parametri. Premtimet kanë qenë të vazhdueshme për ndryshimin e standardeve, por gjendja flet vetë, asgjë nuk ka ndryshuar. Ardhja e emigrantëve për pushime ka shtuar fluksin në zyrat e aplikimit për pasaporta biometrike. Dhjetra e qytetarë, kryesisht emigrantë, presin me radhë në të vetmin sportel me dy punonjës të drejtorisë së policisë. Ardhja e emigrantëve ka shtuar kërkesën për pajisje me kartë identiteti e pasaporta biometrike në qytetin e Vlorës. Shqetësimi aplikuesve qëndron në faktin se ju duhet të presin 2-4 orë për të marrë letër njoftimin, kjo si pasoj e mungesës së sporteleve. Duhet të pres tash un këtu 3 muaj që mund digjet puna atje, djeg dhe fëmit për shkollë, të gjitha nuk ka mundësi. Po nuk kanë mundësi, bëjnë 110.000 lekë, 110 skemi. Ratë gjatë e shë shprisë? Po, 170 jam. 170 jam? Po. Sa orë keni? Gjehu kemë më përveja 2 orë, ka marë numrat. Eshë 107 brenda, eshë 107 është ora një tani, ka një kur 107 numre. Janë edhe 60, kam dhe 60 dhe të para, ja 2 ora koma po. 180 deri në 200 është numre aplikimeve për të pajisur me pasaport apo kartë identiteti, dërsa shërbet vetëm me një sportel, banorët apelojnë për shtim të tyre me qëllim për balimin e këti fluksi. 3 orë. Ditë për ditë në përradha, radhë e gjendja civile, radhë të posta, radhë këtu, radhë në gjithdo vënd. Qëfar ndodhë? Kanë ardhë emigrantët, punojnë dy sportel. Vete kërkon informacion, s'tjapin asë informacion për gjigjen keq. Si pas jush duhet kishte më shumë sportelet? Më shumë sportel. Më organizim. Do të ketë një precedencë për nërat me fëmijë të vegjër. Më të ketë dhe 7 zajsh presin atje. Do të ketë një precedencë. Dhe nga dalë puna në... Po, shumë nga dalë, për ka shkoj sa ka më këtu që presë, e shumë nga dalë. Një nëmbër që ndronë një orë atje, si është e mundur një nëmbër që ndronë një orë, që po bënaj, që po kërkonë atje. Ratë të gjatë apritje, pareqiten edhe në gjendjen civile për të pajisur me e certifikat, në vim të procedurave për pajisin me pasaport biometrike. Mirë shojmë tani zhvillimet kryesore të arenës ndërkombëtare. Migracioni paligjshëm vazhdon të marrë jetë njerëzish. Sipas njoftimeve më të fundit, mësohet se është mbytur një anije në brigjet e Libis. Dyshohet se kishte në bord rreth 600 emigrant që i drejtoheshin Europës për një jetë më të mirë. Deri tani, sipas organizatave të ndihmës dhe asaj për emigracionin ndërkombëtar, janë shpëtuar 400 persona. Anija është mbytur 22 milje nga brigjet e Zvarvarës. Ata kanë mundur të shpëtojnë falë ndërhyrje së marinës irlandeze, që ndodhet në vendgjarje me anijen Niam, ndërsa 25 emigrantë të tjerë janë gjetur të pajet. Supozohet që numri emigrantëve të mbytur të jetë shumë i lartë. Roja bregdetare italiane po koordinon operacionet e shpëtimit me anijet që ndodhen rreth kësaj zone. Më shumë se 2000 emigrantë kanë humbur jetën në mesdhe gjatë këti viti duke u munduar të mbërrin Europën. Greqia zbut tonet me kreditorët. Pas diskutimeve në Bruxelles, rindizën shpresat për arritjen e marrëveshjes së radhës për para datës 20 gusht. Prezidenti i Komisionit Europian Jean-Claude Juncker beson në mundësinë e Greqisë për arritjen e marrëveshjes me kreditorët para 20 gushtit. Pikërisht në këtë datë, Athina duhet t'i paguajë borxhin prej 3.4 miliard eurosh Bankës Qendrore Europiane. Juncker gjykon se negociatat po ecin në mënyrë të kënaqshme. Si Greqia, ashtu edhe huadhënësit e saj janë shprehur me tone optimiste në lidhje me arritjen në një marrëveshje të mundshme brenda pak ditëve, me ndihmën e disa miliard eurove, duke shënuar kështu edhe ndryshimin e një procesi që deri pak javë më parë ishte i mbushur me paknajsira dhe hidhërim. Pas përfundimit të një dite të gjatë bisedimesh në Athinë, ministri grek i financave tha se negociatat janë duke shkuar më mirë nga sa parashikohej. Nëse arrihet marrëveshja, atëherë një paketë shpëtimi me vlerë 86 miliard euro do t'i lëvrohet shtetit helen. Kjo do t'jetë shuma e tretë e borxheve ndihmëse që prej vitit 2010 për Greqinë, e cila projektohet të shmang falimentimin e vendit helen dhe të mbajë atë ende pjesë të eurozonës.
Termometri në Iran ka shënuar 73 gradë Celsius, temperatura më e lartë e regjistruar ndonjëherë. Mira iranian qëndrojnë në ujë me orë të tëra për t'u shmangur të nxehtit vulkanik. Vera nxehtë me temperatura që arrin deri në 40 gradë në vendin tonë nuk mund të krahasohet, po t'i referohemi Iranit, vend në të cilin termometri ka shënuar 73 gradë. Duket e pabesueshme, por ja që është e vërtet. Temperatura 73 gradë është regjistruar në lokalitetin e Bandar Manshar në Gjirin Persik. Meteorologët nuk parashikojnë ndonjë përmirësim në ditët e mëvondshme. Në këto temperatura, mira iranian kanë zgjedhur të qëndrojnë gjatë gjithë kohës në ujë. Por cilat kanë qenë temperaturat më të larta të regjistruara ndonjëherë në botë? Në vitin 2005, në shkretëtirën e lutë, në kufim Afganistanin është regjistruar temperaturë 70.7 gradë. Edhe në kufim e Irakun këto ditë temperaturat kanë kaluar 29 gradë dhe autoritetet vendore detyruan të bëjnë 4 ditë pushim dhe të qëndrojnë larg diellit. Në Kenya, banorët janë të kënaqur me jetën e përditshme. BBC ka arritur të deportoj brenda një familje keniane duke realizuar një reportazh. Qëllësi lumturisë është të kënaqesh me atë që ke. Kjo është shumë e vërtet për banorët e fshatit Nyakiambi në Kenya, të cilët tregojnë si është një ditë e zakonshme për ta. Pas punimit të tokës, vjen koha për të marrë me punët e shtëpisë. Kjo është kuzhina. Nëse unë e shoh shtëpisë, çojmë dhe pastroj. Por kjo nuk është gjithçka. Nëse ndokush dëshiron të blej qumësh, unë përgatis një gotë për një person dhe e shes atë për 20 shillings. Këto janë lopët e mia, kjo është e madhja dhe është e mbarsur. Ajo quhet Guinea dhe ajo tjetra quhet Kadongo. Më pas, vjen ora që familja të mblidhet bashkë. Unë qëndroj në këtë dhomë dhe ulem bashkë me fëmijët e mi. Nëse duam, dëgjojmë në radio lajmet e botës. Dhe më pas, pyesim njëri tjetrin, çfar kuptove dhe çfar mendon ti për atë shtet? Mërdhënia këtyre njerëzve me mjedisin është e jetë e veçantë, ndërsa vendin e tyre nuk do të ndërronin me asnjë vend në botë. Qytetin tim nuk do ta ndërroja. Unë e dua jetën në fermë sepse ferma ka gjithçka që kërkojmë. Dëgjoj që njerëzit janë duke vdekur nga uria. Ndjej shumë keqardhje për to. Jeta këtu është shumë e mirë sepse ne nuk e blim ushqimin, thjesht e marrim nga ferma jonë. Banorët e këtij fshati gjejnë kënaqësi në buqësi, tek miqt dhe dëgjimin e radios, duke sfiduar botën perëndimore të industrializuar, e cila vazhdon të kërkojë lumturinë. Mirë ndryshojmë krejtësisht tematikën, flasim për futboll. Sot është ndeshja vendimtare për Ligën e Kampionëve. Skënderbeu pritet të përballet me skuadrën moldave të Milsamit. 5 herë kampionët e Shqipërisë janë shumë pranë historisë. Faza play-off në Champions është një hap larg për skuadrën korçare. Takimi historinë, kështu mund të cilësohet përballje sot me Skënderbeut kundër Milsamor Hej. Asnjë skuadër shqiptare më parë nuk ka prekur raundin e play-offit në Ligën e Kampionëve, pa harruar që historik do të jetë edhe një vend në fazën e grupeve të Ligës së Evropës. Por më parë duhet luftuar me të gjitha forcat, pasi Skënderbeu nuk e ka luksin të nënversojë kur ndodhet kaq pranë ëndrës. Fitoria 2-0 në Kishinau është një avantazh i rëndësishëm, por asgjë nuk ka përfunduar. Trajneri Mireliosa nuk do të ketë në dispozicion tre lojtarë të rëndësishëm si Osmanin, Arapin dhe më kryesorin Liridon Latifin. Kosovari pritet të zëvendësohet nga Gerard Progni. Me të gjitha mundësitë, skuadra jonë kampionët do të zbresë në fush me skemën 4-3-2-1. Në Port Shej, mbrojtja do të përbëhet nga Vangjeli, Radas, Jashanica dhe Skuardinja. Treshja mes fushës do të formohet nga Lilaj, Shkëmbi dhe Nimaga, ndërsa Progni dhe Berisha do të lëvizin pas krave të Hamdi Salit. Në kraun tjetër nuk ka asgjë për të humbur trajneri kampionëve të Moldavis, Jure Osipenko, i cili do të aplikoj modulin taktik 4-4-2. Në kuadra do të jetë Mitu, më pas katërshja defensive do të formohet nga Rasulov, Oveje, Racu dhe Erhan. Mes fushës do përbëhet nga Patras, Bolohan, Belag dhe Sashinik. Kurse në sulm do të vendosen Andronik dhe But. Kjo përballje etike për skuadrën shqiptare do ta ketë zanafillën në orën 20:45 në stadiumin Elbasanit dhe do të gjykohet nga portugezi Artur Dias. Kualifikimi jo vetëm që do të gdhënte emrin e Skënderbeut në librat e art të historisë së futbollit shqiptar, por do t'i siguronte klubit korçar një shpërblim financiar për 6.1 milion eurosh.
Cristiano Ronaldo, një i pas tre, është kjo loja që ka brylli Madrilen, teksa ka surprizuar gjithë fansat e ti. Ndjeki materiali. Cristiano Ronaldo, futbolisti më i mirë në botë, ka rëmbyer zemrat e miliona sportdashësve. Po përveç kësaj, futbolisti portugez ka edhe një zemër shumë të madhe, pasi ai është maskuar si i pastre, duke vënë një parukë dhe një palë mustaqe false për t'i bërë një surprizë një fëmijë të vogël, tifoz i çmendur i Realit. Edhe pse Ronaldo ka fituar zemrat e miliona vajzave me lukun e tij të ri, vajzat në rrugët e Barcelonës refuzojnë t'i japin numrin e telefonit. Ronaldo i afrohet vogëlushit, që nuk arrin ta njohë për shkak të maskimit, dhe vetëm kur Ronaldo heq parukën dhe mustaqet, shihet entuziazmi i djalit, i cili nuk arrin të besojë syve që po takonte idullin e tij. Është dashur zbulimi i identitetit të tij, që të mbledhen më një herë fansat dhe të bëjnë foto të këtij momenti të pazakontë. Aktori i filmave komik Will Smith flet për thashëthemet mbi divorcin e tij, duke hedhur poshtë gjithçka. Protagonisti i filmit Iron Man, Robert Downey, ka kryesuar listën e aktorëve më të paguar sipas revistës Forbes për të tretin vit radhazi, duke bërë kështu pjesë në 10 emrat e aktorëve më të paguar. Perry Edwards dhe ish antari i One Direction tashmë i kanë dhënë fund lidhjes së tyre, ndërsa në Brazil janë përzgjedhur 27 finalistët e kompeticionit Miss Boom. Vetëm pak orë më vonë pasi u përfol shumë divorci i aktorit Will Smith me bashkëshorten e tij Jada Pinkett. Më në fund vet aktori komik ka thyer herështin për të qartësuar thashëthemet që kanë nisur të qarkullojnë se ai dhe bashkëshortja e tij do të divorcohen. Përmes një postimi të bërë në rrjetin social Facebook, ai ka sqaruar këtë lajm. Will është shprehur se edhe pse asnjëherë nuk pëlqen ti përgjigjet kulturore lloj lajmesh, është njeri detyruar për të gjithë fansat që të sqaroj se ai dhe Jada nuk janë duke u divorcuar. Në fund të postimit, Will ka shkruar: "Ju premtoj të gjithë dhe se nëse ndonjëherë vendos të ndahem nga pritesha ime, betohem se do të jem unë i pari që do t'i jap këtë lajm." Will dhe Jada kanë kurorëzuar dashurinë e tyre në dhjetor të vitit 1997. Ata janë prindër të Jaden Smith dhe Willow Smith. Çifti i famshëm është bërë shpesh objekti i thashëthemave për divorc, por ata ja kanë dalë të jenë të fortë dhe të mbeten të bashkuar si çift deri më tani. Protagonisti i filmit Iron Man, Robert Downey Jr., ka kryesuar listën e aktorëve më të paguar të revistës Forbes për të tretin vit rresht. Sipas klasifikimit, ai ka fituar rreth 80 milion dollar fal suksesit të filmit Age of Ultron. Për herë të parë në këtë listë janë përfshirë gjithashtu edhe aktorë të cilët kanë punuar dhe jashtë industrisë së filmave amerikan, që do të thotë se në listën e 10 aktorëve më të paguar janë përfshirë gjithashtu edhe 3 aktorë të tjerë të Hollywoodit. Perry Edward dhe ish antari i One Direction, Zayn Malik, tashmë i kanë dhënë fund lidhjes së tyre. Mediat rrosë kanë shkruar se ka qenë Malik ai i cili ka kërkuar një gjë të tillë. Mendohet se Perry ka marrë një telefonat nga ish i dashuri para dy javësh dhe ka thënë se dëshiron të ndahet. Në të vërtetë Malik ishte hequr dorë nga grupi për të shpëtuar lidhjen e tij, por duket se nuk ja ka arritur. Perry është shfaqur në Los Angeles me shoqet e grupit duke pushuar në rrezet e diellit ndërkohë. Një burim pranë këngëtares ka thënë se ajo është një gjendje shumë të rëndë pasi është në mes të një turi me grupin e saj, ndërsa gjendja do të bëhet edhe më e vështirë pasi ka planifikuar shumë intervista për këtë muaj dhe vëmendja e gazetarëve do të jetë tek lidhja e saj e sapo përfunduar. Në Brazil janë përzgjedhur 27 finalistët e kompeticionit Miss Boom, njohur ndryshe edhe si konkursi i vitheve më të mira. Për të promovuar këtë spektakël, organizatorët këtë herë kanë vendosur të nxjerrin të gjitha konkurrentët në rrugët e San Paulos, duke bllokuar edhe trafikun. Mes konkurrenteve është një vajzë me ngjashmëri të madhe me Kourtney Kardashian, me profesion DJ, e bërë shumë e famshme dhe për ndërhyrjet e saj estetike në gjoks, si edhe një ish pornostare. Vajza treguan asetet e tyre të zhveshura me ngjyrat kombëtare përmes kostumeve të bikinit me ngjyrat e verdha dhe jeshile, me rripin që shënon shtetin e Brazilit të cilin ato përfaqësojnë. Zonja e zotrin, ishte e gjithçka për edicionin qendror të lajmeve, sigurisht të tjera zhvillime në koreale nga vendi rajoni e bota dhe të gjitha programet tona i gjeni në channelvizuan.al.
Faleminderit për vëmendjen që na kushtuat. Bashk do të ritakohemi në edicionin e radhës atë të orës 23.